Michael David Rosenberg, I lindur më 17 maj 1984, më mirë i njohur me nufkën e piskënike si Passenger, është një këngëtar rock folk, kompozitor anglez, dikur, vokalisti i kryesor dhe kompozitori i grupit Passenger. Rosenberg vendosi të mbajë emrin e grupit për punën e tij solo pas shpërbërjes së grupit në vitin 2009. Kënga e tij më e suksesshme solo, Let Her Go, ka kryesuar majtë të listave muzikore në shumë vende të botës. Rosenberg lindi më 17 maj të vitit 1984 në Brighton and Hove të Sussexit lindor në Angli, nga një nën angleze dhe baba amerikan. Rosenberg kriu mësimet për kitarë klasike në moshë të re dhe rreth moshës 14-15 vjeçare filloi të shkruante tekste këngësh. Ai nuk u kushtoi rëndësi mësimeve në shkollë në Brighton, duke e shpenzuar kohën e tij në muzikë. Passenger e la shkollën në moshën 16 vjeçare për të kërkuar një karrierë në industrinë e muzikës dhe njëkohësisht bënte punë të çfarëdoshme. Kështu vazhdoi për disa vite me radhë. Rosenberg akoma jeton në Brighton. 2003-2009, themelimi i grupit Passenger. Rosenberg bëri performancën e tij të parë në moshën 16 vjeçare. Ai themeloi grupin Passenger me Andrew Phillips në maj të vitit 2003 në Brighton and Hove. Albumi i debutues dhe i vetëm i grupit Wicked Man's Rest u realizua në qershor të vitit 2007 në Chuckmack, albumi i cili përmban 10 këngë. Rosenberg u shkroi pjesën më të madhe të këngëve të albumit me përjashtim të Four Horses, e cila u shkrua nga Phillips. Antarët e tjerë të grupit ishin Marcus O'Day, Alan Cohen dhe Richard Brinklow. 2009-2010, karriera solo dhe albumi Wide Eyes Blind Love. Pas shpërbërjes së grupit, Rosenberg shijoi jetën e udhëtimit dhe të këndimit në Peru për të krijuar karrierën e tij si solo këngëtar. Ai së pari shkoi në Australi ku e përkra Hayley Orr dhe Sydney Siders, Elana Stone dhe Brian Campo. Dhe pas kësaj, ai performoi në një festival mjaft të njohur, One Movement, ku i dha atij një shtys mjaft të mirë dhe një vazhdim të mirë në Australi. Albumi i tij debutues si solo këngëtar, i titulluar Wide Eyes Blind Love, u realizua në vitin 2009. 2010-2011, albumi Flight of the Crow. Albumi i rallës Flight of the Crow u incizua në Australi dhe e gjeti atë të shoqëruar në studio nga talent të ndryshëm australian të muzikës, duke përfshirë këtu Lior, Kate Mitherheight, Boy Bear, Josh Pike dhe Katie Noonan. 2011-2013, All the Little Lights. Në albumin e tij të rallës, Rosenberg u bashkua edhe një herë me një grup australian Boy and Bee, të cilin e përbënin bateristi Tim Har dhe jazz bassisti Cameron Andy, nga Katie Noonan The Captions. Gjatë verës dhe vjeshtës të vitit 2012, Rosenberg ulltoi rreth mbretërisë bashkuar së bashku me Joss Holland dhe Ed Sheeran, të cilin e kishte njohur që prej kohës kur Ed Sheeran ishte rreth 15 vjeç, kur ata ishin në Cambridge dhe u bën shumë shok të mirë. All the Little Lies u realizua në verën e vitit 2012 në Network Records të Amerikës Veriore. 2014, albumi Whispers. Me 26 mars 2014, Passenger shpalli detajet për albumin e tij të 5. Ai do të realizonte albumin Whispers më 9 qershor të vitit 2014. Gjatë intervistës për Digital Spy, rreth albumit të ri ai tha: "Ky është thjesht albumi më i gjorë që kam bërë ndonjëherë. Është komplet kinematografik, ka shumë histori dhe ide të mëdha. Ka gjithashtu disa momente të zynta të vetmisë dhe vdekjes, por hej, ai nuk do të ishte albumi i Passenger pa ato." Ai publikoi këngën Hearts on Fire si kryesorja prej albumit që do të publikohej me 14 prill të vitit 2014. Ishte viti 2013 që do të shpallte këngën Let Her Go si kënga më e mirë folk këngëtar tekst shkrues në Independent Music Awards.